unë për e të marrë veprën, nuk kam qenë kandidatë. Kanë qenë 1 shqipë, pse dhe më shofruar, pati kanë qenë 2-3 shqipë, që kanë qenë, që kanë qenë. Se pritëm librën e bashkë në përtonësë? Në marveshje, u vendosë që të me jepish mua, po sigurisht edhe i kam dhënë të gjithë seriozitetin, si që kam dhënë çdo veprë që votoj. Madje mund t'ju them, me qenë se nuk po them ndonjë sekret, po them një gjë, unë jam duke votuar një vepër të Dan Everts, të cilin në fakt unë ja kam kërkuar për ta shkruar, në atë vepër ai merret edhe me politikan shqiptar, do ta votoj shumë shpejt atë vepër, ku kritikohet një pjesë e politikanëve shqiptar, kritikohen keq të shqiptarëve të Kosovës. Unë jam e hapur të votoj edhe libër të Tiranës, edhe libër të Ilir Metës dhe të kujdo tjetrit, në rolin e votuesës dhe nuk do të ndëpres asnjë rresht dhe nuk do të redaktoj asnjë rresht asnjëriu se themi tu. Sa kohë debati është në kufit e mos fyrjeves, tash në kufit e respektit të fjallës e birë, e sa ko nuk thehet në bumerang dhe në mish për top. A ka të drejt për respekt të fjallës lirë? Absolutisht nuk kemi pasur, Bushon, Juli, një sekund, absolutisht nuk kemi pasur asnjë vrejtje, më falë, asnjë vrejtje për ty si botuese në punën që ke bërë ti, dhe kjo është e lavdrueshme, jo vetëm me bashkë, po me gjithë librat që boton në shtëpia jo dhe botuese. Kështu që në këtë loj kuptimi nuk e di pse pate këtë acarimin e fundit. Nuk ka asnjë loj intonacioni negativ ndaj teje dhe ndaj shtëpisë tënde botuese. Jo, e shikoni, është një libër i qetë, një libër me kopertim të modeste, të thjesht, një libër... A kemi të drejtën e fjallës, Alban? Nuk është as gjak në kopertin, as është një libër ftues për njeriu që ka dëshirë ta njohë liderin e vetë, për militante që ka dëshirë ta njohë liderin e vetë, edhe për kundështarin politik që të ketë mundësi ta shajë sa më mirë me qesa kamerat, shumë të shajë liderin.